Yeah. Yeah. Sa shumë sene mi mor. LT. Sa shumë sene mi mor jeta e sa tjera sene m'dha. Edhe kur mu duk si terr, prap një drit mu ma la. Edhe pse koha ikën edhe hiq se vet kërkon, si për mu për të tonë e me ile nuk ma bon. Sa ma shumë e kuptoj jetën, e kuptoj se sa pak di. Nuk jom larg me të vërtetën, se na ndan vetëm një vi. E kuptova se u kote, nuk ka për to ilaçe. Lufta nuk mbaron, dej sa shpirti pushon paqe. Po prap kom sy e faqi, prap besom që kom ftyr me ti thom fjall për ball, bile edhe në sy të t'kqyr. Nuk po thom që s'kom gabime, po as njona so ka stile. 30 vjet në bythi bona, nuk e njofta fjallën hile. Hap pas hapi tu u rrit, veten tu e korrigju, jetën letër tu e qit, bash do sen që kom jetu. Qa me bo që lapsi jem, nuk po din me majt sekret, se sa here marr me dorë tona t'zezat po mi qet. Nuk po thom që jom urtu se atë sen, kurse thash ve sa herë që jom të shkru e përcjell ka një mesazh, ka një herë m'plas shpirti edhe bona shumë banal. Kryesorja nuk jom kopje, mbeta gjithë original. I menoj do gabime, nuk di zoti jam i fal, nuk e di do gjona gjinja, a thua mi bona lal. Po do sene s'mu mi dit, se do sene si kem dorë, që ato rrijem qeli goje, ma mirë se sa mu bohor. Sa do shtrejt me pasorën, prap ti kohën s'un e kthen, koha shkon fluturon, veç kujtimet na i len. Mos harro bonu mirë njos për çdo të mirë, çdo bekim, se kejt jem udhtar të kohës me biletën një drejtim. Biletën një drejtim, biletën një drejtim. Vaj vatani mirë mileti, ku na mbeti, ku e lam. Mos gabo e mungut, fmija stritët me aram. Ma mirë tash mi lom do gjona, se një dit i bjen pishman, se sa do mu kona i van, prap mbren si e human. I kuptoj tona senet, jeta o faza, faza. Edhe unë e shpesh jom keq, to me veti ku si plasa. Po duhet me vazhdu mi bashku energjit, edhe mlefin që kom rena sa ma shpejt jashtë me qit. Edhe kur s'kom dështu, beso gjit ja kom arrit, edhe jeta kum karzu, ja kom dale, jom ngrit. Duhet vetes mi besu, me u bo zoti vetit, mos lejo me t'mallku melodia e qytetit. Bonu burr pej vërteti, se çdo seno me faktur, mos e ngoq ato t'mileti, se ato si kin lëkur. Nëse don me bo diçka me kërko, mos e ndaj, bon vet si pjeso me deri ngjitesh nalt maj. Bon vet si pjeso deri ngjitesh nalt maj.